Edhe pse trajneri Arjan Kila mori të gjitha masat për t'i akredituar një natë përpara në një nga hotelet më të mira të qytetit të Sarandës, për të reatuar futbollistët e tij, futbollistët unën të mëdhjetë Elbasanas nuk justifikuan ndeshjen kundër ekipit të Butrintit. Kjo si pasojë neglizhencës nga ekipi i futbollistëve tan, ndeshja filloi me një gol aksidental tepër të dyshimt, të shënuar nga ekipi i Sarandës, i cili për asistentin ishte një gol i rregullt. Ekipi jo me të gjitha forcat insistoi dhe pati shumë raste në të gjithë takimin, duke vënë përballë ekipin vendas në shumë vështirësi. Vlen për t'u theksuar pavarësisht rezultatit se ekipi i Elbasanit dominoi gjatë gjithë ndeshjes me shumë raste, por rezultati foli për Sarandiotët. Gjithashtu trajneri Arjan Kila gjatë gjithë ndeshjes motivoi ekipin duke sjellë rastet pavarësisht mos realizimit. Rastet e një pasnjëshme të Antonio Ranxhes dhe Albi Gjoelenës nuk u finalizuan për të marrë një barazim të vlefshëm përballë Butrintit, por gjithsesi duhet përmendur Gjoelena, sepse ishte një ndër më të mirët në fush. Sipas trajnerit Elbasanas Arjan Kila është shumë i kënaqur nga loja e futbollistëve, që nga mbrojtja me Rivaldo Dulja e deri tek portieri Angelo Ibrahime, pavarësisht rezultatit që kishin mundësi ta thyenin, Elbasani e mbylli javën me një paraqitje të mirë në Sarandë.